الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الحمد لله الله ذو الجلال باشا بكيم يا الله توبي محمد عليه الصلاة والسلام فميلتي شوكتتي ذن بجثة تتسلت جيكن جورمة تثيرة Deri sa të ekziston kjo botë, falemderojmë Allahun dhe Gjelal që na bën të mundur gjendemi në këtë vend të vazhdojmë derset javore aty ku kemi filluar për të mbaruar këtë cikël që filluam më herët, lutjet e pejgamberëve drejtuar Allahut te bareke te ala. Dhe njeriu duhet të marrë mësim për çdo gabim që e bën, ti drejtohet Allahut dhe Gjelal që të falë Allahu të barëkë vë të alë, se një lëshim nëse njëriu një urdhër të Allahu dhul gjelalë lëshon, do të këtë pasoja në këtë dënjo, nëse nuk kërkon falë të këllahu të barëkë vë të alë, dhe do të këtë pasoja botën qëtër. Për atë ishte një prej pengamberve të Allahu dhul gjelalë, ishte Sulejmoni a.s. një pengamber që Allahu dhul gjelalë i dha shumë rëkulli, dhe njëherë tha se në këtë natë që do të vjen do të flej me gratë e mia dhe çdo grua e cila do të jetë me mua do të lindë nga një fëmijë, edhe pse ishte qëllimi shumë i mirë i Sulejmanit alayhissalam. Dhe i tha dikush, ja përmendi, ja përkujtoi, thuaj nëse don Allahu dhul xhelal, atëherë do të dalin këta fëmijë për të luftuar në rrugën e Allahut të barëkë vë të ala. Ja që kjo fjallë, edhe pse shumë e vogël, mirë po me peshë të madhe të ka Allahu dhul gjelal, dhe i kushtoj shumë këti pengamberit të Allahu dhul gjelal. Dhe për atë, ka fletë dikun me 100 gra, apo me 99 gra, për njënat i ka kaluar gjitha këto gra, pasi që ka qenë i fuqishëm këti pengamberit Allahu dhul gjelal. Mirë po një lëshim të vogël, tek Allahu dhul gjelal ishte lëshimi madhë. Dhe nuk du lashtu si që dashti ki për nga mere Allahu dhul gjelal që t'i dalin 100 fëmi apo 99 fëmi dhe të gjith të luftojnë në rrugën e Allahu dhul gjelal. Edhepse një jeti qëlimi i mirë ishte mirë, po nuk e tha këtë fjallin sha Allah, nëse donë Allahu do të kenë fëmi. Atëherë Allahu dhul gjelal për gjitha tyre grave nuk i dha asë një fëmi, për e adha një fëmi i cilë nuk ishte i plot, nuk ishte me pamje fizike i kompletuar ashtu si që duhet me qenë. Dhe për atë e kuptoj se një lëshim që bëri duhet të kthehet kipa nga mërë të kallahu dhul gjelal, dhe thot, rabi e uzini, o zot, më ban të mundër, më frimizo, që të falenderoj për të të mira që më ke dhonë, pasi që i dha shumë të mira Allahu dhul gjelal Sulejmanit, që nuk ju dha pejgamberëve të tjerë, që e bëri që të komunikon me kafshët, me shtazët, të adin gjuhën e tyre, e Allah dhul gjelal i dha shumë të mira. Dhe për atë, ju drejtua Allah dhul gjelal duke i thënë, rabbi auzini, en është kureke ni'meteke leti en amte aleja, o zot, më frimëzo, më bënd të mundër që të falenderoj, që jem falenderuas ndajteje, për atë të mira që mi dhe mua dhe babës tim para mua, që ishte Davudi a.s. ishte familje e pengamberve, për atë, kur është fëmiju i mirë, atëherë ka dobi edhe baba dhe nona, që do të lutet për vete, do të lutet edhe për baba dhe për non. Kjo është pasuria me modhe që njëri u lenë këtë botë, që ti lenë fëmijët në rrugën e hajrit dhe ata të luten pasi që të vdes. Se kjo ajo që ka me të dashtë pas për cjeljes, për botën qeter, ka me të dashtë shumë që ta lish një fëmijë të hajrit këtë botë. Dhe për atë, Sulejmani a.s. i tha, o Allah, më bën të mundër që për gjitha këto të mira të falenderoj, që më falenderuas ndaj teje. Dhe e luti Allahun dhul gjelal për babën e vetë. Dhe njëriu vlen që ai që i ka prind të gjallë, duhet ta lutë Allahun dhul gjelal që të jetë bamirës. Pa i cili nuk i ka të gjallë, atëherë duhet me lutë Allahun dhul gjelal që Allahun t'i falë prind e ti. Se është shpërblimi madh tek Allahu dhul gjelal, dhe sot
Se muslimanët janë duke u larguar nga kjo punë, nga kjo vepër shumë e çmuar tek Allahu Dhul Xhelal, saqë pejgamberi selam prej Jemenit i ka kthit gjemtëri. Kanë ardhur te pejgamberi selam dhe i kanë thonë, "Duam me luftu me ti." Dhe i ka pyetur pejgamberi selam, "A keni babën, nonën të gjallë apo njërin prej tyre?" Dikush i ka thonë, "Të ditë, dikush njërin e kështu me radh." Atëherë i ka thonë selam, "Shkoni luftoni se atje keni luftën, atje keni xhihadin, atje keni xhenetin nëse e doni." Dhe parat i mëson të pejgamberi selam se si njeriu duhet të sillet me babë dhe me nonë, dhe mëson të gjallën e ri i cili u martoke që ta zgjedhë një grua të ndershme, që del fëmiu sa më i ndershëm, sa më i mirë, që të lutet për babë edhe për nonë. Dhe parat Sulejmani alayhis salam është lutur për vete, është lutur për babën e vet. Dhe ka kërkuar prej Allahut Dhul Xhelal se njeriu, edhe pse është i fuqishëm, ka fuqi, është fizikisht i fuqishëm, duhet me lutë Allahun Dhul Xhelal që t'ja bën të mundur me bë punë të mira. Dhe parat ka kërkuar prej Allahut Dhul Xhelal wa an a'mala salihan tardahu, që të bëj ndonjë punë të mirë dhe ti të jesh o Zot i kënaqur me mua. Kjo është me rëndësi që njeriu ta lutë Allahun Dhul Xhelal ta bën nasib, ta bën të mundur që ti të bësh punë të mira. Së shumë punë tek njeriu, në sinë të njeriu duken të mira, por tek Allahu a duken të mira apo jo? Dhe parat kërkoi Sulejmani alayhis salam që Allahu Dhul Xhelal t'ia bën të mundur që të bën punë të mira dhe Zoti vet t'i jet i kënaqur. Dhe për neve vlen që çdo punë që e bën njeriu, me thonë o Zot, më bën të mundur që të bëj ndonjë punë të mirë dhe ti t'i jesh i kënaqur me atë punë që e bën unë. Se mund njeriu me bën punë të mira, po nuk janë për Allah. Të ti tek qert duken të mira, por Allahu Dhul Xhelal ai pranon ajo. Dhe këtë e kërkoi Sulejmani alayhis salam prej Allahu Dhul Xhelal që Zoti Xhelalu t'ia bën nasib, t'ia bën të mundur të bën punë të mira dhe ato punë që i bën njeriu qet Allahu Dhul Xhelal i kënaqur me ta. Dhe ka kërkuar Sulejmani alayhis salam që Allahu Dhul Xhelal me mëshirën e tij ta fut në xhennet. Ai që kemi treguar më herët se njeriu futet në xhennet me mëshirën e Allahut te barekutaala dhe puna është shkak që njeriu ta fiton mëshirën e Zotit, u edhe bi rahmetike fi ibadike salihin, dhe më fut në xhennet o Zot me mëshirën tënde dhe më bën pjesë e asaj shoqërie të mirë. Ka pas për qëllim, ka thënë dietarët islam, që të jetë me pejgamberët që kanë jetuar më herët dhe me pejgamberët që do të vinë pas Sulejmanit alayhis salam. Para ti që jetuan Ibrahimi, Ismaili, Ishaku, Jakubi e kështu me radhë pejgamberët, që të jetë në xhennet me këta pejgamber. Dhe ka thonë Zot, me mëshirën tënde më bën të mundër që të jem pjesë e këtyre njerëzve në xhennet. Dhe ne duhet ta lutim Allahun Dhul Xhelal që me mëshirën e tij na fut në xhennet dhe të jemi pjesë e asaj shoqërie të mirë. Dhe kështu Allah te barekutaala u ka pranuar lutjet pejgamberëve të Allahut Dhul Xhelal, e pse sot do nuk mundet që njeriu që është i sinqertë i bindur ta lutë Allahun Dhul Xhelal dhe Allahu t'i pranon lutjet. Ti pranon Zoti Xhel Xhelalu vetëm merë sebepët, rruju nga ato gjëra që të privojnë për të pranu luqat, është penges, largohet penges, që të pengon për të qenë luqja sa me pranuar të kallat Dhul Xhelal, rruju prej haramëve, ha sa ma halal, ushqim, pije e çdo gjë, atëherë i merë sebepët njëriju dhe luqja shumë a letë mu pranu të kallahu të barëkëve të alë. Dhe prej asaj që ka kërkuar, ka bë doa Sulejmani a.s. ka kërku që Allah Dhul Xhelal ta fal dhe t'i jap pasuri, t'i jap pushtet dhe thot mos ta ket askush para meje dhe mos ta ket askush pas meje. Allah Dhul Xhelal e bëri pejgamber dhe e bëri mbret. Dhe për atë ka pyet pejgamberin selam, a do me qenë pejgamberi Allah Dhul Xhelal dhe rob dhe me dhon Zoti pushtet? A do me qenë vetëm pejgamber dhe robi Allahu Dhul Xhelal dhe pejgamberi selam ka zgjedh të jetë pejgamber dhe robi Allahu te barekute ala. E Sulejmani ishte edhe pejgamberi Allahu Dhul Xhelal, po ishte edhe mbret në kohën e vet. Dhe por atë e ka lutur Allahu Dhul Xhelal dhe Zoti ja pranoi lutjen që të jetë mbret, të jetë pejgamberi Allahu te barekute ala dhe mos i ndodh kjo askujt prej pejgamberëve që kanë ardhur pas Sulejmanit alayhis salam. Dhe Allahu Dhul Xhelal ja ka pranuar lutjen ti njeriut ti pejgamberit Allahu Dhul Xhelal dhe ka pat pasuri, se ka qenë një prej trashëgimtarëve të pejgamberëve dhe baba i tij ishte pejgamber që jetoi para birit të vet. Dhe për atë e ka lutë Allahu Dhul Xhelal
që tjetë sa më afër Allah du Gjelal. Në dënjo, duke lutë Allah du Gjelal me bubën të mira, po të jetë edhe në gjennet me ta shok të mirë, me ta pengamer që kënë jetuar para ti, dhe ta pengamer që do të vinë pas Muhammedit Aleyhi Salatu Salam. Për atë, njëriju nuk duhet të jetë nga fletë, po duhet gjdo ditë, gjdo natë ta lutë Allah du Gjelal, që ta falë atë dhe babën dhe nonën ati, dhe ti falë gjithë muslimanët. Dhe për atë njëriju në të shëhud, thotë Rabbena gëfirli, wali wali deje, wali mu'minin e jau me jekumu le hisab. O Zotë falë mua, prindë të mi, dhe gjithë muslimanët atë ditë kur dalë në para Allahu du Gjelal, në ditën e kiametit. Shu du të me qenë luqja e muslimanët? Fillimish me fillu për vete, për prindë, për atët që i ki me ofër dhe për gjithë muslimanët në përgjithësi me lutë Allahu du Gjelal që me na falë, atë ditë kur të dalë në para Zotit, Gjelle Gjelalu hu. Dhe Allahu du Gjelal, ja ka pranu luqjet ti për nga merit e Allahu du Gjelal. Se të bëtë një krasim, mes asaj që është këtë dunjo dhe në gjennet, dhe të ashe një riu se sa ka dalim të madhë. Dhe për atë, vetëm të përmendim se qka ka në gjennet, dhe si një riu i fundit, që për të regonë Abdullah ibn Mesudi, se një riu i fundit i cili do të del prej zjarëmit të gjehnemit, dhe do të futet në gjennet, hadithi vërtet në librën e muslimit, sahihun e muslimit që ka tërguar për nga mërë selam, se sa të mira këmë pas njëri i fundit i cili del për e i gjehenemit dhe njëri i fundit i cili futet në gjennet. Dhe tërgon Abdullah ibn Mesudi ashtu si që ka pa për nga mërë selam duke tërgu dhe duke busqesh gjatë këti hadithit. Dhe për atë, Allah dhu Gjelal do të nxerë njëri i në fundit për e gjehenemit. Dhe njeriu kur hik prej dikujt ka frikë, ka paskohë, shikon mbrapa dhe keni pa se kaprolli sa është i fuqishëm, sa i shpejt, po ata që i vinë mbas janë më të dobët në shpejtësi. Po frikën që e ka e bën që kaprolli të dobësohet dhe ta zë tigri apo diçka që i është vërsul mbrapa. Frika e bën që kaprolli dorëzohet duke shikuar mbrapa se mos po e zën. E kështu xhenemliu del për e gjehnemit duke u zvarrit, duke ra gujza, duke hik për zjarëmit dhe gjehnemit dhe ko paskohet, thot për nga mërë selam, e shikon zjarëmit në gjehnemit. Dhe Allah do të shpëton këtë njëri, do të nëzjerë, se kënë njëri i fundit i cilë del për gjehnemit. Dhe Zotë të Gjellë Gjellalë do të ja paracet një drumë, një pemë dhe njëri e shë. Dhe i thot, o Zotë, më afro, më bën të mundër që të afrojmë të kjo pemë dhe të pi prej pijes, prej ujë që është ofër pemës, dhe të fladitin prej hijes të kësaj peme, dhe Allah dhu Gjelal dhe të afron. Dhe Zotë i Gjelal Gjelal dhe të thotë, unë kam e të afru, po nëse afro është mos lip diçka qeter. Dhe jaja besën Allah dhu Gjelal ki njëri se nuk dhe të kërkon diçka qeter, dhe dhe të afro e dhe të poshon, se poshpëton për e zjarëmit e gjehenemit, dhe poshkon për në gjennet, që të largohet nga zjarëmit e gjehenemit, nga dënimi që ka përjetuar në gjehenem, dhe vazhdon të afrohet të kjo pemë. Dhe gëzimi madh për këtë njëri se shpëtoj nga gjehenemi. Mirë po ende nuk është futë në gjenet. Dhe Allah dhu Gjelali thotë, ku të afrosh të kjo pëmë, do të shijosh hije në kësaj pëmë, do të pish ujë, mirë po mëslip diçka qeter. Dhe Allah dhu Gjelali ja shfaq edhe një drun, një pëmë, edhe më të mirë se kjo e para. Dhe kër e shaj njëri ju, lakmon, dhe i thotë o Zotë, më afro thotë, të kjo pëmë thotë, që të shijoj hije në saj dhe të pi prej ujë të saj, që ka ujë afër këti drurit afër kësaj peme. Dhe Allah dhu Gjelal dhe të thot, o robim, au murëm, au kuptu më herët, se nuk do të lipësh, nuk do të kërkosh diçka qeter. Se njëri e thej premtimin që ja dhe Allah dhu Gjelal, besën me Allah dhu Gjelal e prishi, pa Allah dhu Gjelal e arsjeton, ja fal, se e shesë njëri nuk mund të bënd durim. Nuk mund të bënd durim se kur ishe ato të mira, shpëtoj për gjenemit, dhe po ishe këto drunj, këto hije, këtë uj, dhe mundohet që t'i shijon, se është prej nxehtit të madh, po i shijon këto të mira. Dhe Allah dhu Gjelal do të afron dhe do të afut në gjennet. Dhe Abdullah ibn Mesudi e tregon hadithin ndal nga dal, ashtu si që kanë dëgjuar prej pejgamberit alayhis salam. Dhe njeriu do të futet në gjennet. Dhe gëzimi i madh ka me qenë për këtë njeri, se shpëtoi nga zjarmi i xhenemit dhe u fut në gjennet. Dhe Allah dhu Gjelal do t'i thot, a don diçka thot, po Zot thot, këtë mirat i kam. Kjo e jo që thot një vend, sa këtë dunjoja thot, ti të takon thot. Kjo është njëri i fundi që futën në gjennet, sa të mira ka me pas, pa ata që kanë hi më herët.
që do të hinë në xhenet, çfarë të mira kanë me pas? Ata të cilët janë me moral të mirë kanë me qenë shumë lart në xhenet. Dhe Allahu dhe Xhelal thotë Adon, Allah, njeriu thotë o Zot, mjaft kam shumë të mira. Allahu do t'i thotë, ti e ke sa dënjoja, po edhe 10 herë sa kjo botë. Dhe kur ndëgjon njeriu se flet me Allahun dhe Xhelal, Zoti Xhelal i thotë ka me pas ki njeri i fundit i cili në xhenet sa dënjoja edhe 10 herë sa kjo botë. Ka me pas njeri i fundit i cili futet në xhenet. Për atë njeri duhet me lutë Allahun dhe Xhelal, me labo për atyre që bojnë për të mira, dhe qëtë Allah i knashur, dhe me lutë Allahun që me mëshirën e ti me na futë në xhenet. Dhe i thot njeri ju, me ndo se Allahu po lunë, po talët. Zohat i Xhelal Xhelal i thot, kush mundet me mdalë mua, thot, sa të du, thot, unë, sa të kem dëshirë të japë, thot. Kjo është varët prej meja se sa të japë une. Askush nuk mundet me ndërhinja ti. Allahu dhe Xhelal ka fuqi për çdo gjë. Dhe i thot, ti ke me pas edhe 10 hise sa është dënjoja. Dhe njeriu habitet, njeriu i fundit kaq mirë me pas në xhenet. Dhe i thot, testehzi u bihi ya rab, thot, o Zot, apo tallesh me mua, shu ka ardh teksti i hadithit. Dhe Allahu dhe Xhelal thot, nuk tallem, thot, unë me ti, thot. Po futu në xhenet, se ke me pas sa 10 herë dënjoja. Kjo është njeriu i fundit që futet në xhenet. Dhe Abdullah ibn Mesudi ka bërë qeshi, i ka thonë, pse s'po mpitni, pse po qeshi? Atëherë i thanë sahabët, për çka po bësqesh? Tha se këtu është ndalë pejgamberi dhe ka bësqesh. Shikoni se sa kanë qenë sakt sahabët, sa precis kur i kanë përsjell hadith e pejgamberit selam. Dhe është një prej atyre që ka qenë nxënës i pejgamberit selam, Abdullah ibn Mesudi. Ashtu siç e ka pa, s'ka dash asnjë shkronjë, asnjë gjest që ka bërë pejgamberi selam të shton apo të pakson. Siç e ka pa pejgamberin alayhi salatu selam, ashtu e ka përsjell hadithin. Por atë njeriu kur e krahason këtë mirë që Allahu dhe Xhelal, njeriu të fundit i cili do të futet në xhenet dhe në këtë botë që lodhet njeriu, sakrifikon, raskapitet duke punu dhe apo nuk ka i kënaqur. Se kjo nuk është botë që njeriu të kënaqet, të rahatohet. Kemi pas të mirat. Çka don Allahu ka më dhon? Për rahatia është ajo që ka thënë Imam Ahmedi kur na shpirt nga biri vet Abdullahu me ta rahatul mu'min, i thotë kur besimtari o bab do të kënaqet, do të rahatohet. Atëherë, thot Imam Ahmedi, birit e vetë, hatta jadha kademehu fil xhenna, ku ta ndon njëri ju këmbën e ti në xhenet, që ati ka me gjithë rahatien. Dhe për atë këtë njëri i cili është futë në xhenet, nuk ju ka besuar se ka qëtë mira Allah dhe t'ja. Se njëri i fundit, zakonisht në dënjo, a i cili ati fundit ka me pas ma pak, se a i cili ka me qenë i pari, apo ka me qenë vështirë që ki do të arrinë të a i cili a i pari që ndoshtë do të sosin, do të krijen ata të mira që do t'i morin ata të cilët janë më përpara. Ata sa të mira kanë me pas, ata të cilët kanë me hinë gjenet më herët. Por atë duhet me lutë njëriu Allah dhu Gjelal, ashtu si që ka lutë Sulejmoni a.s. që Allah dhu Gjelal me abot mundër, me lutë Allah dhu Gjelal, me falenderu për këtë mira, që ja ka dhonë Zotë Gjelal Gjelal hu dhe me lutë edhe na Allah dhu Gjelal, që njëriu të bën punë të mira, dhe Allahu të jeti knaqër se nuk mjafton vetëm njëri të thot po e bajnë këtë punë, po e kry këtë punë dhe unë e thot i dola punës teme në qosh, i dola në fund edhe mbetet e ka Allahu dhe Gjelat. Duhet me mërë njëri gjithat se bepet. Me lutë fillimisht Allahu dhe Gjelat që me të abot të mundur që ti të bajnë punë të mira. Pas ta njëri ju mundohet për të bërë punë të mira. Ashtu siç kanë bërë pejgamberët e Allahu dhe Gjelat punë, po edhe kanë lutur Allahu dhe Gjelat edhe pas punëve të mira nuk janë dalë. Duke lutur Allahun dhe Xhelal, ashtu siç kemi përmendë te Ibrahimi alayhis salam, që është rast shumë interesant që njeriu të merr mësim, pasi që kanë dërtuar qabën, e kanë lutur Allahun dhe Xhelal që ta pranon këtë punë të mirë, se nuk e din njeriu se ata pranon Allahun dhe Xhelal ajo. Do të thash mashtrimi i shejtanit që njeriu të thotë e bona këtë punë të mirë dhe u kri për mua. Jo, krije punën e mirë dhe vazhdo me lutje që Allahu dhe Xhelal me ta pranon këtë punë të mirë. Dhe me të abo Allahu Gjelal, që ti të bashkë punë të mira dhe punë të tua me qenë të pranuara të kallahu dhul Gjelal. Dhe Allahun me lutë që me mëshirën e ti me nabo prej banorve të gjennetit. Kishte pejgamberi Allahu dhul Gjelal, Sulejmon a.s. dhe mbetet e që kanë përmend dietarët islam Zekeria, një prej pejgamberve të Allahu dhul Gjelal, i cili ka jetuar në Sham, cili ka jetuar në Palestinë, ai më herë ka qenë një vend. Pejgamberi Allahu dhul Gjelal që ka qenë i moshuar në moshë
Jo që nuk e ka besuar Allahu në gjela, nuk ka qeni bindur mirë. Po njëri kur i shë argumentet, kur shë se qka po vepron Allahu në gjela me të qerët, se si Zotë ju apë të mira, si forcon muslimanët, si ndihmon njëri ju dhe më shumë bindet. Dhe për atë, ka jetuar një grua e cila ka qenë motra e gruas Zekirijajt a.s. E cila ka qenë pabur, e cila është kujdes për Mesjid ul-Aqsa. Grua e cila ka qenë në nëmbrojqen, në bikqire në Zekirijajt, pasi që ka qenë motra e gruas së vetë. Dhe është kujdes për këtë grua, kipa nga mërë e Allah du gjelal. Dhe ka qenë grua e ndershme, dhe kjo është nëna e Isajt a.s. Dhe për atë e që e ka shtin këtë mosh në pleqëri të kërkon fëmi prej Allah dhul gjelal është se gjëherë kër është fut në faltorën e vetë, në vendi ku është fal Zekeria, ka gjithë pëmë, ka gjithë ushqim të freskët. Dhe kanë thonë djetarët i samë se pëmë të e verës i ka gjithë dimrit dhe e kundërta. Pëmë që janë bo dimrit i ka gjithë verës dhe ati është bindur se Allah dhul gjelal ka fuqit të madhe. Dhe ati është bind se edhe pse është plak, edhe pse gruaja vet ka qenë sterile, nuk ka lind prej kur ka qenë re dhe në pleqëri janë gjasa, shpresat janë shumë më pak që njeriu do të ketë fëmijë. Po kur është i bindur tek Allahu dhul xhelal bën shumë lehtë. Ashtu siç thot Allah, kun fayakun, bëhu dhe bëhu dhe do të bëhet. Dhe kjo e ka shti këtë pejgamber që në pleqëri të kërkon fëmijë prej Allahu dhul xhelal, jo që nuk kishte bindje se Allah mund ta bën. Po kur e pa që Allahu gjithë këtë ushim, këto pemë të freskëta ja bën në vendin e vet dhe Mërjemën e pyet thotë se prej nga vjen këto, thotë kjo është nga Allahu dhul xhelal. Ky ushim vjen nga Allahu dhul xhelal, edhe ajo nuk e dinte se prej nga po vjen. Ati bindet Zekeria dhe kërkon prej Allahut dhul xhelal që Allahu në pleqëri t'i jap fëmijë. Ky ajet është në suretul Ali Imran, ajet e tjera tregon pa aftësinë e vet Zekeria pasi që ishte i moshuar dhe për atë i thot Allah të kale Rabbi inni vëhën el adhmu, o Zot, fillimisht të regon pamjen e mbrenqme se që kanë thonë djetarës e njëriju nëse i ka eshrat e ti të dobta është fështirë që njëriju të mbjeton dhe të ketë fëmi në pleshri dhe ja të regon dhe me ketë i është afruar Allahu dhul gjelal me pa aftësin e vetë fizike i është afruar Allahu dhul gjelal dhe për ketë njëriju du t'i thot o Zot, unë jam i dobët, jam i dobët karshi fuqisë tënde. Dhe për atë, ja të regonë, edhe Allah dhu Gjelal e ka ditë më mirë se Zekeria, se kush është Zekeria, kush është kipa nga mere Allah dhu Gjelal, e ka ditë pa me fizike, psikike, ka ditë, mirë për ka dashtë i të regonë Allah dhu Gjelal, se unë jam i shtirë në moshë, dhe eshrat e mi janë dëpsu, kjo është një shenjë i pleqërisë. Pastaj, thotë o Zotë, qimet në kokë me janë thinë, shenjë ditë që vështirë me qenë në këtë moshë njëriu me u bo prind, me u bo babë. Dhe e treta që ka qenë absurde për njëriu me pas fëmi, gruja ti s'ka linë në kur ka qenë e re. E si do të vjenë që në pleqëri Allah dhu gjelal t'i hafë fëmi. Tri gjëra kanë qenë penges për Zekerian që me pas fëmi. Pleqëria është thinë në kokë, shenjë i pleqëris, dhe e treta gruja vetë nuk ka lindër. Kur ka qenë e re, që kanë qenë shpresa shumë ma shumë, si sa ku të moshohet gruja për me qenë shtazon për me lindë fëmi, dhe i thotë o Zotë, si mundë më në këtë kohë? Të ajeti janë qëtërsure, po ajeti që e bindë, se mundet edhe në këtë mosh Zekeria e me pas fëmi, është aja në gjarja me Mërjemën a.s. që gjdoherë kër është fut në dhomë, ka pa ati të vend falën kërë ka pas për me falë namazin, Zekeria ka pa pëjmë, ka pa ushim, dhe kjo e ka shti që me u bindë edhe më shumë tek Allahu dhul xhelal, se i bindur ka qenë. Po me u bindë edhe më shumë se në pleqëri mundet njeriu me pas fëmijë. Nuk mundet, edhe pse ajo ndoshta me përvojë me medicinë ka një kohë të caktuar, po Allahu dhul xhelal kur don e prish gjitha ligjet që i kanë dhënë njerëzit në dunjë. Dhe ashtu ndodhi me Zekerian, me pejgamberin e Allahut te barekuta taala. Dhe në pleqëri Allahu dhul xhelal thotë, ne do të japim fëmijë që do ta quajmë Yahya. Në pleqëri Allahu dhul xhelal i ka dërguar melekët dhe i kanë thonë përgëzone këtë njeri me një fëmijë që nuk e kemi quajtur më herët emri i tij, i cili do të jetë Yahya. Dhe ashtu ka ndodhur, melekët kanë shkuar dhe e kanë përgëzuar dhe e kanë gjetur duke falë namaz. Dhe ati i kanë thonë o Zekeria se Allahu dhul xhelal të jap një fëmijë me emrin Yahya, i cili nuk është
quajtur ndonjë pejgamber më herët. Dhe Allahu dhe Gjelal në pleshri e ka bërë që ta ketë një fami dhe është frikë Zekëria se nëse vdes ki pejgamberi Allahu dhe Gjelal do të mbesin pasardhësit e ti që janë musliman do të largohen nga dinja Allahu dhe Gjelal. E me fëmin e ti nuk ka pas për qëllim, po ka pas për qëllim edhe ta ketë një fami, po edhe ta ketë një pasardhës të khairit që të kujdeset për dinjën e Allahut të barë këtë hala, dhe Allahu dhul gjelal ja ka pranu luqen, dhe Allah thot, fes të gjebna lehu vë eslahne lehu dhurrijete, dhe na thot, Allah dhul gjelal, ja pranu luqen, dhe ja përmisum familjen, është për qëllim ka thonë djetarët, se edhe pse ishte gruja vetë që s'lindke, ne e bëm që të lindë familjen në pleshri, dhe Allah dhul gjelal ja pranoj luqet, Zekërijas, pejgamberit e Allahut dhul gjelal, dhe zbritën ajete kuranore që Allahu i ka thonë pejgamberit alayhis salam, o Muhammed, tregoja këtë rast ngjarjen e Zekërijas, tregojave njerëzve tu dhe ata që vinë pas teje që të marrin mësim. Dhe për atë, njëri duhet me pas kujdes bindje të thellë tek Allahu dhul gjelal, se kur don Allahu dhul gjelal çdo gjë bëhet lehtë për Zotin xhel xhelalu. Vështira për neve, po për Allahun asgjë nuk është e vështirë. Dhe për atë Allahu dhul gjelal thot se fillimi kur i ka kriju njeriu ndoshta dikujt i do këtë zor, po Allahu dhul gjelal thot është lehtë. Ashtu siç na ka kriju, ashtu kam na mor shpirtat Allahu dhul gjelal, dhe për Allahun nuk është e vështirë asnjë punë që për njeriu mund të qenë shumë e vështirë. Allahu dhul gjelal i tha se ne kemi me të përgëzuar me fëmijë dhe emri i tij do të jetë Yahya, do të jetë një prej pejgamberëve, një prej pasardhësve të Zekërijas, edhe pse ishin këta krejt pasardhës, krejt pejgamberët, deri në këtë kohë shumica prej tyre ishin prej Benu Israileve, që doshte Allahu dhul gjelal që me ardhmën e pejgamberit alayhis salam që ta largon, ta hudh pejgamberllokun prej të Benu Israilit te Mekasit, te Qureshit, te Muhamedi alayhi salatu wasalam. Dhe Allahu dhul gjelal që shumë luqe ka bo, dhe shumë herë Allahu dhul gjelal e ka mësuar për nga merën a.s. për dalim prej të tjerve, që janë drejtuar Allahu dhul gjelal ati për ati kur kanë bëndër një lëshim. Allahu dhul gjelal, qka i thotë Muhammedit a.s. një prej luqeve që ka mësuar Allahu dhul gjelal që të kërkon për nga merën a.s. është edhe luqeja që të jashton Allahu dijen Muhammedit a.s. edhe pse ka qenë për nga merën Allahu dhul gjelal, Allahu i thotë vëkullë rabbi zidni ilma. O Zotë, mështo dijen, mështo diturin, edhe pse ka pas dituri shumë për nga mërë sëlam, po për t'i treguar se dija shumë e modhe, për t'ja treguar Musës a.s. dijen e Allah dhul gjelal, Allah i dha një mësim të madh me Khidrin, që shpit Musa nga Benu Israelës e kush është njëriju më i ditur, tha une, nuk tha Allah dhul gjelal, për atë njëriju sa të mëson, ka nevoj për me mësu, sa të mëson njëriju ka me harru, se kështu është njeriu. Dhe për atë kanë thënë dietarët, sumi el insanu insanen li kathrat el nisyan, se është quajtur njeriu insan se shumë harron. Mëson të nesërmen pas një kohë kemi harruar, është normale. Për atë Malik ibn Anas thotë se njeriu duhet të mëson, duhet të kërkon prej Allahut dhul xhelal që ta mëson Allahut dhul xhelal, që të ketë dobi me atë që e mëson. Është normale thotë që biri i Ademit të mëson dhe të harron. Askush nuk mundet me thonë që e mëson një send dhe nuk e harron. Harrohet dituria. Dhe për atë pejgamberi selam kur i pyeti Ebu Hurajrën dhe shokun e tij se çka doni, kërkoni ato luqe që i doni, njëri i lipi diçka pejgamberit selam dhe Ebu Hurajra kërkoi diturinë që nuk harrohet. Dhe i tha pejgamberi selam amin, dhe prej atij momenti nuk ka harru asnjëherë Ebu Hurajra fjalët e pejgamberit alayhi salatu selam derisa ka vdekur. Dhe për atë Zotë Gjellë Gjellalu i tha, vëkullë rabbi zidni ilma, o Zotë me japë dhije, me shto diturin time. Dhe njëriju duhet të lipë dhije të dobishme që i ban njëriju dobi, dhe për atë prej luqeve që i ban të për nga mërë, sëlam thonë të Allahum në faani bima alem të ni. O Zotë me japë dobi, të ketë dobi dituria ime me a që ma këmësuar, u allim ni bima jenë fauni. Dhe me mëso atë dhije që ka dobi, vë zidni ilma. Dhe mëso diturin, se mund njëriju të mëson diturin, po nuk ka dobi. Dhe për atë njëriju duhet ta lutë Allahun dhul gjelal që t'i jap dituri
diturie e cila e dobishme fillimisht për ti, që me njohë Allahun dhul gjelal, dhe pasaj më mësu të qerve dinin e Allahu të barë këvë tala. Dhe për atë njëriu nuk duhet me qenë kopratës dhe i kërkesave që i ka. Lutë e Allahun dhul gjelal se Allahu ka shumë. Lutë në Allahun dhul gjelal se kështu në ka mësuar Allahu, e ka mësuar për nga merën e vetë të fundi që të li prej Allahu dije, dije të dobishme, se të kërkosh të mira nuk është keq mi kërku Allahu dhul gjelal të mirat e kësaj të mirat e ahiretit, që Allahu dhul gjelal në jep xhenetin, Allahu dhul gjelal në ruan nga zjarmi i xhehenemit. Dhe kështu e ka mësuar për nga merën alaihi salatu selam për dallim prej të qerve që ata vetë kanë lutur Allahu dhul gjelal. E për nga merit të fundit i tha, kërko dije o Muhammed, lip dije prej Allahu dhul gjelal dhe prej luqeve që i ka bërë për nga mesalam, ishte edhe kjo që Allahu dhul gjelal me atë që ja ka mësuar të këtë dobi dhe Allahu t'i kërkon të dije që Zotit jap dije të mirë dhe prej asaj dije që e ka pasë për nga mësëllam, brez pas brezi, dherë në këto momente njëriju e mëson dije në për nga mërë të rësëllam, dhe e që është ruajtur, pamja e për nga mërë të rësëllam, jetë e ati që përshkruet, nuk është rujt e asë një njëriju që ka jetuar në fitirën e tokës. Dhe kjo është, do është karakteristik e këti për nga mërë që Allahu dhul gjelal çdo gjë që ka thonë, çdo gjë që ka vepruar, është ruajtur nga breza që kanë jetuar me të dhe që kanë ardhur pas tij e deri në këtë moment dhe do të ruhet fjala e tij derisa do të ekzistojë kjo botë. Por atë lutim Allahun te barekutaala që na bën prej atij që e lutim Allahun xhelal vazhdimisht që të na jap të mirën këtë botë, na bën prej atij që bëjmë punë të mira dhe Allahu me atë punë të jetë i kënaqur dhe Allahu xhelal me mëshirën e tij na bën prej banorëve të xhenetit dhe punët tona të jenë shkak që të arrim mëshirën e Allahut xhelal dhe njeriu kur e arrin mëshirën e Allahut atëherë nuk mbetet vetëm se Allahu më na fut në xhennet me mëshirën e tij ashtu siç na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu selam. Allah na falë neve dhe ata që kanë shkuar para neve. Wa qulu qawli hadha fa astaghfirullahi li wa lakum fa astaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.